Ambasadorja e rejë Izraelit në Tiran, Galit Pelek, gë njësi zyrtarish dhe tyrën me një ceremonitë organizuar në memorialin kushtuar hebrejnve në parku në Lichenit Artificial. Duke vlerësuar diplomatem për karrierën e sajtë të sukseshme, kreba shkja kuerion Velia i undale dhe temik pritja që Shqipria, ka të reguar për Hebrejnë gjatë luftës së dytë botërore. Jemi këtu në këtë vend të memorialit parkut i qenit Tiranës, ku ne kujtojmë atë që ndodhi me holokapsin, edhe ne kujtojmë se si Shqipria jo në vogël, në fakt ka pasur qëndrimin e dur, ka qëna në dur të historisë, edhe kjo qytet që kishte vetëm 200 Hebrejnë në fillim të luftës, kishte 2000 në fund të luftës. Ambasadorja Izraelite u shpresë e ndijet e nderuar që po shërbe në Shqipëri duke i vlerësuar si të veçanta marrëdhënjet mes dy vendeve.